Na të shkojmë dhe i fund. Sa herë të më thirë që kota, më thirë i së më thirë, unë kom orë për mas basës marë. Se është veni vetë. Mas për e të shmej para zëtit edhe para drejtsijës. Se është e deputet e shkonsh me amur të kënë njerit me zëtë. Sot që në data 29 maj, jemi këtu para gjykatës themelore në Prishtinë. E sot zhvilluhet seanca gjyqësore në mes të Ismail Veliut, plakut nga Llai Shefci, si dhe familjes Pacollit, më saktësisht Blerim Pacollit. Në mbështetje të Ismail Veliut kanë ardhur edhe 10 rafshatar, ndërsa Blerim Pacolli përfaqësohet nga avokatja e tij Lule Bilalli Imeri. Seanca ka filluar që nga ora 9. Ajo është e mbyllur dhe nuk është lejuar për publik. Po, hajde të shikojmë pak se çka po ndodhin bashkëfratarët që kanë ardhur në mbështetje të Bacit Ismail. Sot para gjykatës kemi ardhur për krahjet Bacit Ismail. Më ndaj mërmenja që është në drejtësi dhe ka drejtë, ka blitë të para 40 vjetë. Tash, që shka ardhë puna e ka përkëthy kërë prej pare militarit, nuk e di, të shofim. A keni gjipat. Besim në drejtësi i Zotit Ramadani? Besim plot, po në të shkojmë dhe i fund. Unë ju morë veç me dëshirën tem për a kësë marë, kërë e kumë po ashtu, qëfar pa drejtësi e oto ju bo. Unë 15-10 vjetë aty kumë punu gotit e basis marë, kumë prashit kalamoqe, kumë prashit në qatorë. Kemi bari, kalamaq, gron, kejti kumë një mu, duhet mi bajt arkat në marke, u gëzoj shumë nga kure mjell ka i kalamaq, që në marke arkat me nëzirë në i dinor për të mi. Edhe aja bea në i bacet së malë. A beson e gjë në drejtësi? Po si të ka drejtësi, aja ka me kone bacet së malë. Sa herë të më thirë që kota, më thirë, i së më thirë, unë ka me orë për mas bacet së malë. Se është veni vetë. Nga kënë në orë, për një dëshmi të kujshijës tënë që hënë dënë aja tërkë u konë e junja, e tashti kanë rrjedhë shumë do probleme rrëftina, është e dhëmshme për një veteran, për një domaqin shumë i mirë, për një tërkë e vetja, e sot me bo probleme shumë e dhëmshme ashtë. Qëtu këmë shkri plezë, zonja gazetore, qëtu i këna rrujë gjonë bashkë, qëtu kujshi, ato nuk është, ato nuk e di çka rrjedh kjo punë këtu. A jeni gjendje me dëshmu për Bacin Ismail? Po qysh si jam gjendje me dëshmu, në mas për e dëshmej para Zotit edhe para drejtsijës. Se është e deputet e qka është me amur të kënë njerit me Zotë, që bove bab gjyshë e kënë anaj që ato. Qysh me amur të kënë? Kemi orë për qatë dëshmin e Bacin Ismail, për qatë të kënë na e dina që 40 vjetë Bacin Ismail ka punu. E qysh ka orë punë atë këtu nuk e di. A besoni në drejtësi? Drejtësia është Bacin Ismail real, i drejtë na gjithmonë, kur shërë spiti s'kemi posë. Jemi në gjendje me dëshmu për Bacin Ismail ku do t'jetë, për shka do, se njëri i qetë i drejtë real Bacin Ismail është. Tu këmi orë për mbështetje Bacin Ismail. Por, padresia që këpi bëhët për qatë prunë. Ajo prunë është e tina. Kërë unë e pese e mujmen, veqëri që e mujmen, dikun një 35-10 është, 40 të i. Veqëri që e mujmen, që ka përnu mëjë. A konzidërën që është bëha padresi pas të smajnë? Po, padresi është. Kjo padresi. Nësë ju të rejtë gjukatë, a një gjendje me dëshmu? Po.